Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni kujtes të dobot, konsumoni me pa tjetër këto ushqime për një mëndje të mpret. Ushqyërja e trurit tonë është një teme rëndësishme në botën e ushqimi dhe shëndetit dhe kështu duhet të jetë. Ushqimi i truri tuaj me cilësit të lartë me ushqime të pa përpunuara, lidhet me përfitimet të jarëzakonshme që përkthehen në një cilësi më të lartë të jetës dhe rritjes të produktivitetit. Ka ushqime që ne duhet të mbajmë largë vakteve tona ditore, ushqime të tila si pjetë e gazuara, ëmbëlsira dhe biskota që përmbajnë ëmbëltues të cilët lidhen drejt për drejt me trurin, Në vënd të kësaj duhet për qëndrimit e kushqimet e shëndechme që janë të pastura me antioksidant, vitamina dhe minerale. Êshtë e provuar se ndimoj në kujtes, fuqi dhe parendalimin e sëmundjeve. Këto janë tisa ushqime të shkëllqyëshme të shëndechme për trurin që të japin një fuqi të vërtet, arat, si burimi i ndyrnave të shëndechme, Arrat janë të mira për zemrën dhe trurin tuaj. Ato përmbaj një loja acidi i ndyror të famshëm omega 3. Një stodimi bërë në vitin 2015-2010 lidi konsumin e lartë të arrave me rritin aftëstive kognitive. Salmoni Salmoni merë gjithë një dhe më shumë vëmëndje për elementët e shëndechëm që përmban. Përvej se përmban omega 3, ndimon edhe në ullin e beta amiloidit në gjak. Beta amiloidi është një proteine cila ndikon negativisht në trurin tuaj, deri në atë pikë sa mund të shkaktoj edhe së mundje në alëzhajmer. Një së mundje kjo që lidhet më te për me kujtesën dhe për qëndrimin. Shafranin dhije Shafranin mund të përdor një si erës në gatime tona, por edhe qaj. Lajmi i math është që shafrani që në përmjërsimin e funksioneve të truri dhe parendalon proceset degenerative. Boronicat Karakteristikat antioksidues të të tyre janë të fuqishme. Konsumimi tyre i përdiqëm përmjërson kujtese dhe parendalon rënjën e saj. Dëmatet Në përbërin e trurit tuaj ka rrethe 60% indyrë Lëndët ushqyëse si domatja të cilat në tretje, ndimojnë në mbrotin e indyrës naturale, janë të rëndësishme për trurin. Farra qia, janë një tjetër burimi i ndyrnave të shëndechme dhe acideve i omega 3, që si që thame dhe më lartë, janë për mirësueset të fuqishëm të trurit. Ullëmtime të regojnë se konsumimi ushqimeve në njërë të gjelëbër, nga dalson në rënjë në aftës kognitive. Këto perime të gjelbra, ashtu si brokoli, janë të pasrë me vitamina A, K dhe fibra. Qfar duhet të pini për kujtesë dhe mëndje të fort? Shëndeti i mirë i trurit do të thot edhe shëndeti i mirë i të gjithë trupi dhe jetë e gjatë, kur flastin për kujdesin e organismit, ka me qindra mënyra dhe këshilla, që nga ushqimet e dura dhe e kufizimi i mendimeve negative dhe lodhjes mendore. Të gjitha janë shumë të rekomandueshme edhe nga mjekët dhe jo më kotë. Qfar ndikon në shëndetin e trurit? Mënyrat naturale janë në kryet të listës përsa i përket kujdesit të shëndetit të mirë. Studimet të shumë të tregojnë për mënyrën se si ushime ndikojnë në funksionimin e trupit dhe të mëndjes. Një për të cilave ekspertës të fund mi rekomandojnë qajnë si një mënyrë për të rritur për qëndrimi dhe kujtestën e fortë, për se për të përbaluar gripin, qajnë mund të përdojnë dhe si një kur që të suese që i dhuron shëndet mëndjes tuaj. Të dhënat për këtë vinë nga një studimi kryer në Universitetin e Singaporit, ku konsumimi e qajtë lidhet me ruajtë e në sistemit nervorë, Për te kësaj, konsumimi për i përdiqëm i qajt ka një lidhje të fort dhe me shëndetin e mirë emocional, pra mund të konsumojmë si një kur edhe kundër sëmundjeve mendore, si që është angthi, por edhe sëmundjet e depresionit. Gjatë studimit ku morën pjesë 36 persona, bimoshën 6-10 vjeqë, uvure se të kata që konsumuan qajtë, vazhdimisht kishin një sistem nërvor më të fort. Këtu përfshihet, si shëndeti emocional ashtu edhe kujtesa e fort dhe përqëndrimi për një kohë të gjatë, si ta konsumoni. Me gjithë mjekët nuk japi në ndë një sasit të caktuar, mund të filoni me një filgjan në ditë, stiguroni që të zgjithni gjithë një, atë naturalë dhe sa më të freskët. Një mënyrë do të ishte konsumimi i qaj të malit, pas të jështë i pasur në vlera dhe shëndet të mirë. Përveç se me një aromë dhe shie të mrekulueshme, qaj shqiptari malit ndimon edhe në ulljen e tensionit të lartë të gjakut, ndimon në tretin e mirë dhe funksionon si një antioksidant. Bimët mjekësore më të mirat për shëndetin e trurit dhe gjithë organismit. Aktiviteti i trurit është unik të gjdo individ dhe mund të krasohet me gjurëmët e ti të gishtave. Kur njëri u zjojt nga gjurëmi, trurit ti arrin të prodhoj mjaftueshëm elektricitet sa të ndes një lampë të vogël. Trurit është organi me përmbajtje më të madhe i ndyrore që arrin dhe i në 60%. Kjo është arsyja përse një regjimi pasur Ushimor me acide indyrore si qanë omega 3 dhe omega 6 është e lbësor për shëndetin e një rjut. Përveç acideve indyrore, truri ka nevoja të më datë të cilat plotësohen edhe në përmjet barishteve dhe erzave. Trëndafili e egrë Kokrat e trëndafili të egrë janë nga bimët medicinale me efektet më të fuqishme në organizmin e një rjutë, Trëndafili e egr është një element që duhet përdorur në mekanismat mbrojtës të trupit. Mund të përdor një si qaj duke shty 4 dhe në 5 kokra trëndafili të egr dhe t'i zini më pas në një got uj. Sherebella Sherebella është një bim mjekësore shumë e mirë për kujtesën. Studimet më të fundit mjekësore kanë konfirmuar se Sherebella është e rëndësishme për njërzit të cilët vuan nga alzhajmeri. Sherebelën mund të konsumoni në formën e qajt duke zirë një filgjan qaj uj, 7 dhe në 8 gjethet të freskëta sherebele, ose 2 luk qaj gjethet të thata. Nëse preferoni mund të embërsoni me mjaltë. Bari i bletës Si pas të dhënave, bari i bletës është një barishtë e shumë e mirë për përmjërsimin e funksionit dhe aftësive të trurit, a i rekomandojt edhe kunder angthi dhe pa gjumësis. Kanela Kjo e rres e super fuqishme përmban shumë antioksidant. oksidant, a jo lufton inflamacionin dhe e bën një rriut më të vëmënd dhe vigilent. Thjesht aroma e kaneles ka aftësin të përmjërsoj funksionet e trurit, Ajo jo konsiderojt si një element i mirë në trajtimet kundër sklerozës dhe mund të përdorni në qaj. Piperi zi Piperi zi përmban piperin, një substancë naturale që përmirëson funksionet e trurit dhe zbut, simptomat e depresionit, majdanozi dhe trumza, këto barisht e përmbajnë pigenin e cila është shumë e rëndësishme për formimin e neuroneve. Si pas të dhënave përfshirja e tyre si qaj në trajtimet kunder depresioni dhe alëzhajmerit. Rozmarina Aroma e rozmarinës i e pështys pozitive trurit me një nohatje të vetme. Acidi karnosik që është përbërsi aktiv i rozmarinës e mbron trurin nga radikalet e lira dhe i shemija. Pra ndaj rekomandohet që të konsumoni sa më shumë qaj rozmarinë mi po para se të, të provoni këto receta. Për mjekstis alternative, ne ju sugjerojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, njuftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!